edhe jetë pafajshëm njerëzve të tjerë. Për shembull, fatmirësisht kemi konfliktin midis dy personave, nga të cilët njëri ka mbetur i plagosur, dhe në raste të tjera kemi pasur o kamarieri, o banakieri, o një kalimtari ka marrë jetën e personave të tjerë. Dhe ende nuk ka një amnisti lidhur me armët, nuk ka një kontroll më të fortë të territorit. Vazhdimisht që hyn në territor armë dhe këtë e pam dhe nga aksioni i fundit apo operacioni i fundit që Policia e Shtetit në bashkëpunim me Policinë e Kosovës arritën të bllokonin një sasi armësh të cilët vinin kryesisht nga Kosova, për atë lloj korridori kalimi, i kalimit të armëve, të cilët tregonin që nuk ishte fakti që vajti në zonën e Freskut, kujtojmë vetëm si ngjarje, tregon që kanë destinacion Shqipërinë dhe nuk janë vetëm rrugë kalimi për të vajtur në vende të tjera. Pra, tregon që tregu i brendshëm dhe nevojat e brendshme për pajisjen me armë të personave të cilët kanë precedent, kanë konflikte apo i mbajnë këto armë, vazhdon të jetë një problem shqetësues. Dhe fakti që armët që po vinë nuk janë më armë të viteve 97, po janë dhe armë të cilët janë të reja kryesisht, të prodhimeve të cilët quhet në thonjëza elitë, të personave që i kërkojnë armë të shtrenjta, siç ishte Glock, tregon dhe një herë që nevoja për armatosje dhe përdorimi i armëve vazhdon të jetë një rrezik potencial për popullsinë dhe për qytetarët, sepse çdo lloj konflikti që mund të provokohet dhe mund të ndodhë, mund të marrë dhe jetë pafajshëm, dhe kjo po ndodh në zemër të kryeqytetit, po ndodh në lokalet më të frekuentuara. Zona e Delijorgjit ka pasur dhe raste të tjera konfliktesh dhe problematikash të kësaj natyre, për shkak të numrit të madh të lokaleve, po ndoshta edhe për shkak të komunitetit të zonës, hapësirave dhe vendit ku është. Nuk e quaj rastësi, po mund të jetë dhe rastësi fakti që policia është e përqendruar kryesisht për mitingun sot dhe përqendrimi i forcave të policisë në një zonë caktuar, duke munguar, po themi, ai densitet dhe i kontroll normal i zonave, mund të ketë krijuar një precedent dhe mund të ketë shërbyer edhe si një shkak, në qoftë se nuk ka konflikt të çastit, që të kemi këtë situatë me rastin e plagosjes tek Delijorgji. Qartë. Pra, si do që t'jetë, ai që mban armë ka më shumë predispozit, le të themi, që ta zgjidhë në forma ekstreme një konflikt qoftë edhe të nivelit banal, apo jo? Arma është nxitëse. Sepse vetë prezenca e saj e mbajtur me vete në automjet apo në trup, është predispozicioni që ai në psikologjinë e personave ndikon gjatë gjithë kohës, mendon vetëm që në çdo moment do të përdori armën. Pra, prezenca e armës dhe mbajtja e armës është premisë që në 80% dhe 90% të rasteve çdo gjë që mund të jetë konflikt banal, predispozicioni i personave është për të nxjerrë dhe për ta përdorur armën. Prandaj kontrollin për armët dhe kontrolli sidomos i informacioneve që mund të kemi ndaj personave që mund të jenë në precedent, automjetet që ato kanë, her pas here kanë kontrolluar dhe në rastin që kanë kontrolluar kanë gjetur armë. Dhe prezenca e armëve në automjete tregon edhe një herë për potencialin dhe nuk e dim sa është niveli i armatosjes së një pjesë të popullsisë. Zoti Softa, më lejoj që të përcjell në kohë reale edhe qëndrimin zyrtar paraprak, informacionin paraprak të policisë së shtetit, e cila thotë rreth orës 15:40 dyshohet se gjatë një konflikti në rrugën Kongresi Lushnjës është goditur me një mjet prerës shtetasi EP rreth 31 vjeç, i cili si pasojë ka humbur jetën në spital. Rreth orës 15:50 në rrugën e Kavajës dyshohet se gjatë një konflikti është plagosur me armë zjarri shtetasi AK 34 vjeç, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Policia i ka identifikuar autorët e këtyre dy ngjarjeve, të dhënat e të cilave nuk jepen për shkak se hetimi vijon. Punohet intensivisht për kapjen e tyre, ndërkaq grupet hetimore vijojnë punën për sqarimin e rreth të rasteve dhe dokumentimin e plot ligjor të tyre, si edhe për identifikimin e shtetasve të tjerë të dyshuar si të përfshirë në të dyja ngjarjet. Ky është informacioni zyrtar në këto momente nga ana e policisë së shtetit, e cila ka bërë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur disa minuta më parë, qoftë në zonën e njohur si ish parku i autobusave apo në atë të Delijorgjit. Mirë, do t'i rikthehemi sigurisht këtyre dy ngjarjeve të ndodhura disa minuta më parë, ngjarje patjetër të rënda, njëra prej cilave fatale, po doja gjithashtu edhe një analizë shkurtër nga zoti Softa për sa i përket qëndrimit të policisë për protestën. Nuk e marrim përsipër. Si duhet ta kuptojmë diçka të tillë, zoti Softa, dhe pse kemi ardhur në këtë pikë sipas jush? Shko, e drejta për protest është një e drejtë e qytetarit dhe e strukturave politike, dhe politika apo ata që do të bëjnë tubim Nuk marrin leje, vetëm bëjnë një komunikim dhe japin vend dhe mënyrën dhe kush janë organizatorët. Dhe Policia e Shtetit është e detyruar të realizojë dy detyra. E para, të mbarëvajtjen e tubimit dhe e dyta, ruajtjen dhe sigurinë e objekteve të rëndësisë veçantë të jetës dhe të pronës së qytetarëve apo të ambienteve që janë përreth protestës. Dhe mbi këtë bazë harton një plan masash me të cilin reagon, duke ndërtuar perimetrat e saj dhe mbi bazën e perimetrave përcakton zinxhirin komandues, zinxhirin drejtues operacional, numrin e forcave dhe numrin e mjeteve. Policia e Shtetit në një moment të tillë, nëse ka dhe si thotë që ka indicie, prova sipas saj që, duke u nisur dhe nga historiku i dy protestave të fundit, duke u nisur dhe nga paralajmërimet që mund të kemi në momente të përdorimit të mjeteve piroteknike, bën këtë deklaratë, e cila normalisht nuk është një deklaratë e cila nuk jep lejen apo pengon apo anullon apo nuk lejon mbajtjen e mitingut, por thotë që nuk mban përgjegjësi, pra është një lloj deklarate që nuk mban përgjegjësi për çfarë mund të ndodhë dhe përgjegjësi që mund t'i ngarkohet organizatorëve të protestës. Por nga ana tjetër bën njëkohësisht njoftimin që do të marrin masat patjetër për këtë lloj tubimi që do të organizohet në atë orë të deklaruar nga ora 18, nuk e di se sa është ajo për cilën ato kanë deklaruar zgjatja e kohës së tubimit. Dhe mbi këtë bazë ka një plan masash, ka një numër caktuar punonjësish dhe mjetesh, të cilët janë të dislokuar tashmë në këto objekte. Qartë. Zoti Softa, kemi pasur paralajmërimin e ambasadës amerikane 2 ditë më parë për këtë protest, na ka tërhequr vëmendjen, fakt, dikush tha se mund të ketë tensione. Tani, çfarë parashikon kur kemi një qëndrim të tillë nga ana e policisë së shtetit? Data 20 shkurt është një simbolik për vetë forcën opozitare, sepse lidhet me historinë e rrëzimit të një sistemi. Dhe si e tillë, një lloj paralajmërimi për rritje tensioni dhe për rritje të agresivitetit të një proteste, patjetër që Policia e Shtetit ka dhe duhet të ketë informacione të cilët i merr në rrugë operative. Është shërbim informativ, shërbimet e saj civile, depërtimi brenda protestës tek personat të cilët janë dhe mund të marrin informacione për mënyrën se si mendojnë do të jetë ky organizim dhe ndërtohen tre skenar. Skenari normal, ku protesta mund të jetë paqësore dhe mund të kemi një shpërndarje të kontrolluar, mund të kemi një skenar të dytë ku mund të jetë përdorimi i shkëputur i përdorimit të lëndëve piroteknike, tendenca për të prishur apo për të thyer atë që quhet kordoni i sigurisë, dhe e treta është përshkallëzimi i situatës dhe reagimi i policisë mbi bazën e ligjit për tubimet, në mënyrën se si ajo mund të reagojë ndaj agresivitetit nëse ka veprime nga persona apo nga grup personash drejt strukturave të saj. Është për të parë, sepse njoftimi i saj është paralajmërues, por ambasada amerikane zakonisht ka qenë në praktikën e saj të kahershme, sa herë ka mitingje dhe aktivitete, paralajmëron në veçanti qytetarët e saj që të marrin masa dhe t'i largohen zonës së tubimit për çdo lloj përshkallëzimi që mund të vijë. Pra, është një përkujdesje e që është për t'u vlerësuar ndaj qytetarëve të saj. Zoti Softa, faleminderit shumë. Të uroj punë të mbarë. Faleminderit juve.